por sot na vjen si meteor. Drita e meteorit e anit të bitrit ngrohet zëmrat e degëve dhe gjetëve të gjelbërta të pemës së shëndetshme të muzikës shqiptare. Dritë dhe mirësi Anita Bitri, se na ndërkombëtarizove muzikën shqiptare. Na ndrit për hero Anita jon. Pena Flori, jetë gjatë e dekat adash koleg dhe mik i nderuar Albert Xholi. Faleminderit. Në radhë para unë dua të falenderoj shtëpin botuese Botart, që ka bërë një botim tepër cilësor. Kam botuar shumë e shumë libra, po një libër të tillë kaq luksos, kaq të bukur, kaq elegant, mund ta bënte vetëm yllimolla. Do të falenderoj teatrin Petromark që bëri këtë homazh, kaq të bukur, kaq elegant, kaq domethënës dhe shprehjes, që ditë ta bëjë njerëzit vizionar. Për një herë azi, dua të falenderoj edhe gazetën Telegraf, e cila na ka dhënë hapësirat më të mëdha, edhe sot një dy faq, ashtu si para 20 ditësh një dy faq të dytë dhe të tretë, që emri i këtij libri dhe janë të bitur të marrë vendin që i takon. Unë do ta mbyll vetëm me dy fjalë. Artisti ka dy jetë, jetën e zakonshme, siç kemi edhe ne, por ka dhe atë jetën e vështirë, jetën e artit. Jetë e artit është ajo me bukura, me vështira, por që kalon në palabrizet të jashtë të zakonshme. Dhe duhet të dini që rëndësia jetës së njeriut nuk varet se sa jeton, po varet se çfarë gjurmësh ke lënë mbrapa. Dhe Anita ka lënë ato gjurmë që mund t'i lënë rrallë njerëz, ndaj dhe Zoti i merr para kuaj në gjirin e vet. Së dyti, Balzaku ka thënë, njeriu që i përket adheut, i përket njerëzimit. Dhe Anita ishte nga këngëtaret më të spikatura, që jashtë adheut, këndoj për adheun, këndoj për Shqiprin, këndoj për Vlorën, këndoj për njerëzimin, ndaj ajo do tjetë e pavdekshme. I përjetëshëm kujtimi i Anita Bitrit. Ju falinderit. Falinderit, profesor Xhami. Falinderit, zotë Albert. Faleminderit se zotit profesor Vasiçuni. Faleminderit të gjithë juve për pjesëmarrësve që ishit sot në këtë ditë omazh për të mrekullueshmen Anita Bitri. Ju faleminderit, faleminderit dhe qoftë për herë e kujtuar mes nesh. Ajo është gjithmonë e kujtuar sepse ka lënë pas një mrekulli, ka lënë pas një vokal kaq të bukur, ka lënë pas kaq shumë të mrekullueshme, sigurisht në bashkëpunim me shumë autorë poetë, muzikantë. Ju faleminderit. Thank you.